Antarësimi në NATO dhe realizimi i lëvizjes së lirë për kryetarin e Partisë Republikane Fatmir Mediu janë pasaporta më i mirë, dhe se koalicioni i Partisë Demokratike do sjell ndryshimin në vend. Në takimet me banorët në fshatin Kallush dhe Zhabjak të Rogozhinës, Mediu theksoi se 25 prilli do jetë momenti më i mirë që vendi t'i hapet rruga për rritjen e ekonomisë. Shqipëria arriti u bë vend antar i NATO-s, liberalizoi vizat, nënshkroi marrëveshjen stabilizim asociimit, tre arritje jashtëzakonisht të mëdha. Kur erdhi Rama në pushtet, tha që çdo gjë fillon nga zero. Në bindjen time, kush e fillon ose kush beson që çdo gjë është zero, vetëm zero prodhon, po për fatin e keq, Rama e ka quar akoma dhe më mbrapa. Në programin e koalicionit të Partisë Demokratike, bujqësia ze një vend të rëndësishëm. Ajo që ballafaqohet në datën 25 prill është një regjim i korruptuar i Edi Ramës, që po shkatron jetën e ekonominë tonë, dhe nga ana tjetër, shqiptarët që duan të ketë një shtet funksional, demokratik dhe një ekonomi të zhvilluar, gjithë se cilin dali të votoj. Dhe t'i vëmë fret keqes, t'i vëmë fret sot, sepse do t'jetë shumë vonë nesër. Do t'jetë jashtëzakonisht vonë. Ne kemi nga historitë më të dhimbshme në Ballkan, të një diktature 45 vjeçare, që u ngritëm dhe e përmbysëm. Në 25 prill ne duhet të përmbysim një diktaturë tjetër, që është diktatura e krimit dhe korrupsionit. E një shteti që nuk pyet për interesat tona. Duke akuzuar qeverinë Rama se në 8 vite ka sjell vetëm ulje të ekonomisë dhe emigracion të lartë, Mediu shpreh se 25 prilli kërkon reagimin e përgjithshëm të gjithë shqiptarëve.